Tendenca vrasës e koronavirusit ka qenë me përmbajtur këtë javë në Shqipëri. Për të tretën ditë më radh janë regjistruar 2 vdekje, duke çuar në 234 numrin e viktimave. Ndërsa me rritjen e numrit të testimeve gjatë 24 orëve të fundit, kanë rezultuar pozitiv 158 persona, ku vatrat më të nxehta janë Tirana dhe Shkodra. Në vendin ton, janë kryer 864 testime për vlerësimin e infektimit nga SARS-CoV-2 dhe 158 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. 81 raste në Tiranë, 10 raste në Shkodër, nga 9 raste në Durrës dhe Vlorë, 6 raste në Korçë, nga 5 raste në Kruj, Fier, Lezhë, Lushnjë, Kamës, 4 raste në Kurbin, 3 raste në Kolonjë, dhe 2 raste në Matë dhe Klosë, nga 1 rast në Kukës, Kavaj, Berat, Gjirokastër, Sarandë, Tepelen, Prenjas. Nuk e kam fituar dot betejën me sëmundjen 2 qytetar, një 60 vjeçar nga Tirana dhe një 62 vjeçar nga Shijaku me sëmundje bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 57 qytetar, ndërsa 46% e të infektuarve në total janë aktualisht aktiv në të gjithë vendin. Trajtimet e pacientëve vijojnë në dy spitalet COVID, ku shërbim të specializuar po marrin edhe persona që kanë pasoja nga kjo sëmundje. Në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 101 pacient të konfirmuar me COVID-19, 17 janë në terapi intensive, nga të cilët 4 pacient janë të intubuar. Janë gjithashtu duke marrë shërbime të specializuara dhe 27 qytetar, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar. Ministria e Shëndetësisë apelon qytetarët për të shmangur grumbullimet masive në lokale, bare dhe çdo lloj eventi, apo ceremonie që rrezikon shëndetin dhe bëhet burim i shpërndarjes së infeksionit.